Fshati Obot në njësinë administrative Ana e Malit është një nga më të prekurit si shkak i përmbytjeve vitin e kaluar, pasi ka sill dëme të mëdha për fermerët atje. Banorët e këtij fshati akuzojnë qeverinë dhe bashkinë se deri më tani nuk ka marrë asnjë mas për të parandaluar rrezikun e përmbytjeve. Ma keq janë kan. Për fund u. Ta gjithë tani bashkisë i kanë qenë nalt. A bolla për u. Fillojnë me ashtu, shtarë të ujë, ushtohet të prepë. Tokët në kanë lanë djerë. E si zonë e punë djena, vjetë në të. E mja në shpinakën, kjo të reske marë dhe lekë, s'ke reske marë ujë. Ka që është risku jo. Po shtetja ka bërë diçka, ka marë ndë e masë? Se di, s'kam po dhe hajë për shtetit, po. Në shtetit s'pe kërkuj, ma zboka si sa në këtë rrugë, e per rrugën gjabë. Me atë i fija asfaldirë të kishë, 30 vjetë. Banorët thonë se shteti ka anashkaluar çështjen e dëmshpërblimit të banorëve, këta të fundit ende nuk kanë marrë asnjë qindarg për përmbytjet e vitit të shkuar. Po çfarë dojmë na zbat fjalë më po ta spobojnë as minimum një zonë më të vogël. Jo më çfarë dojmë na. Po zbat fjalë çfarë dojmë na. Ne dojmë se në ardhuje. S'kena nevojë për shtet, se punë vetëm. Sikur fitej bukën nën muaj, me 10 bollet, edhe 2 muaj të dimnit, si vjen uja atë fitej vetë. Si shkak i përmbytjeve janë dëmtuar me qindra familje të kësaj zone, ndërkohë që marrja e masave paraprake është e domosdoshme për të mos larguar edhe këto pak familje që vazhdojnë të jetojnë në Obot.